temperaturat e ulta, të shëshëruara me reshe të shiut pritë të vazhdojnë deri në këtë shtune, kështu njoftojnë nga Drejtoria Hidrometeorologjike. Ata informojnë se para ditë do të ketë periudha me diell, ndërsa pas ditë dhe në orët e mbrëmjes në disa vende reshe të rëmbyeshme dhe bubullima. Sipas parashikimit të drejtorisë, vende do të ketë procesin në formë të motit me reshe të rëmbyeshme të shiut, shkarkime të forta elektrike, erëra të forta dhe breshër. Nga e dela, kushte jo stabile parashikohet të ketë kryesisht në pjesët perëndimore, përveç të hënën kur do të jetë jo stabil në shumë vende, nga e shtuna temperatura e ditës gradualisht do të rritet. Mot jo stabil dhe reshje të shiut ishte edhe në ditët e kaluara, ku në 24 orët e fundit më shumë shi, 35 litë në metër katror ka rënë në Topolçan, 26 në Strumiz dhe Krushev, 25 në stacionin Matës në Pozhar, 22 në Gjevgjeli dhe Prilep, 21 në Tetov, 19 litra për metër katror në Dibër, 16 në Demirkapi, 14 në Manastir, 13 në Shtyp, 12 në Pozharan, Shkup, Zajçevri dhe në Kodrën e Diellit, 9 në Kumar. Manov, 8 në Mavrov, 7 në Berov, 6 në Ohër, 3 në Vinicë, 2 në Shkup, Petrovec, Kriva Palang dhe Pretor. Nga Drejtoria Hidrometeorologjike më tej theksojnë se gjatë ditës së diel, moti do të jetë me diel dhe temperatura do të ngriten dhe pritën që të arrin deri më 32 gradë Celsius.